që bën fjalë pra për pyetje rreth tregimit. Atëherë ju përshëndes dhe po i ndëgjojmë pyetjet të cilat janë për tregimin më herët. Dhe përveç asaj kemi gramatik që do ta përpunojmë së bashku. Mundësia me pa dhe punën tonë kështu. Story questions. Pyetjet e tregimit. Does mentor work during the day? A punon mentori gjatë ditës? No. Mentor doesn't work during the day. He works at night. Jo, mentori nuk punon gjatë natës. Ai punon edhe një herë. Jo, mentori nuk punon gjatë ditës. Ai punon natën. No, mentor doesn't work during the day. He works at night. Is he a family man? Është ai njeri familjar? No, he isn't a family man. He isn't married. Jo, ai nuk është njeri familjar. Ai nuk është I martuar. Where does he live? Ku jeton? Ku banon ai? He lives in a small apartment on Main Street. Ai jeton ose banon në një banesë të vogël në rrugën kryesore. Does he have an easy life? Why? A ka ai një jetë të lehtë? Pse? Yes, mentor has an easy life because he has no responsibilities. Po, mentori ka një jetë të lehtë sepse ai nuk ka përgjegjësi. Pyetja e pestë. Where does he spend his free time? Ku shpenzon ai kohën e tij të lirë? He spends most of his free time at the park across the street from his apartment. Ai kalon kohën e tij të lirë në park të rrugës nga banesa e tij. Pyetja e gjashtë. Why does mentor like the park? Pse mentori e pëlqen parkun? He likes the park because there are always a lot of people in the park. Ai e pëlqen parkun sepse gjenden gjithmonë shumë njerëz në park. Pyetja 7. What does he do there? Çfarë bën ai atje? He usually sits on the bench and reads newspaper. Ai zakonisht ulet në ulset e parkut dhe lexon gazetën. Ja pra veni re there, ta marrë një lapsin, there, atje, aty, edhe there, me shqiptim të njëjtë, atje, aty, kurse there, I tyre, e tyre. Does he ever meet interesting people in the park? Ata kona I ndonjëherë njerëz tërheqës në park? Yes, sometimes he meets interesting people in the park. Po, nga njëherë ai takon njerëz tërheqës, interesant, të vlefshëm në park. What do they talk about? What do they talk about? Çfarë bisedojnë ata? They talk about sports and politics. Ata bisedojnë rreth sportit dhe politikës. Në dhjeta, does mentor like to read? Does mentor like to read? A dëshiron mentori të lexojë? A pëlqen të lexojë mentori? Yes, he reads 2 or 3 books a week. Po, ai lexon 2 ose 3 libra në javë. Is he reading or talking at the moment? A është ai duke lexuar apo duke biseduar për momentin? At the moment he isn't reading or talking. Për momentin ai nuk është duke lexuar e as duke biseduar. What's he doing? What's he doing? What's he doing? Çka është ai duke bërë? He is feeding the pigeons. Ai është duke ju ushqyer pëllumbat. Do you think mentor enjoys his life? Why or why not? A mendoni mentori gëzon jetën e tij? Pse? Ose pse jo? Ja, disa skjari. I think mentor doesn't enjoy his life.
because he isn't married and he doesn't have a family. Mentor often gets bored when he's alone in his apartment. Unë mendoj mentori nuk gëzon jetën e tij, sepse ai nuk është i martuar dhe nuk ka familje. Mentori shpesh mërzitet kur ai është i vetëm në banesën e tij. Free response. Përgjigjet e lira. Where do you live? Ku jeton ju? I live in Gjilan, or I live in a big house. Unë jetoj në Gjilan ose unë jetoj në një shtëpi të madhe. Is there a park near your home? A gjendet një park afër shtëpisë tuaj? What's it like? Si duket ai? Yes, there is a park near my house. It is a nice park. Po, gjendet një park afër shtëpisë sime, ai është park i mirë. How often do you go to the park? Sa shpesh shkoni ju te parku? I go to the park 3 times a week. Unë shkoj te parku në park 3 herë në javë. Këtu ju mundu me dhënë disa sqarime. Once a week, një herë në javë. Twice a week, 2 herë në javë. 3 times a week, 3 herë në javë. Dhe 4 times a week, 4 herë në javë. How do you spend your free time? Si e kaloni kohën? Si e kaloni ju kohën e lirë? I usually do my homework, help my mother, play with my friends, go to the park, and in the evening I repeat my homework and watch TV. Unë zakonisht i kryej detyrat e shtëpisë, i ndihmoj nënës time, luaj me shok, shkoj në park dhe në mbrëmje përsëris detyrat e shtëpisë dhe shikoj televizionin. Pyetja tjetër, do you ever feel bored? A ndiheni ndonjëherë i mërzitur? Yes, sometimes, but not very often. Po nga njëherë, po jo shumë shpesh. Where do you meet people? Ku I takoni ju njerëzit? I meet people in the park. Unë I takoj njerëzit në park. What do you talk about with your friends? Çfarë bisedoni me shokët tuaj? We talk about lessons, teachers and sports. Ne bisedojmë rreth besimeve, mësuesve dhe sportit. Pyetja 8. Do you ever write to your friends? A shkruan ti ndonjëherë shokëve tuaj? Yes, sometimes I write to my friends. Po, nga njëherë unë ju shkruaj shoqeve të mia, shokëve të mi. What's your favorite subject? Cila është lënda më e dashur për ju? My favorite subject is English. Lënda ime më e dashur është anglishtja. Këtu kemi përsëri një shpjegim, ju lutem. Tom's working, shifet is, Tom is working, and Tom's dog, Tom has, Tomi ka një qen, dhe Tom's dog, këtu s'ka asgjë që të marrim të qesim is apo has, vetëm mbetet emën, atë përkthimi qeni I Tomit. Written exercise. Ushtrimi me shkrim. Complete the sentences. Jemi ende në faqen 13, lutem. Complete the sentences using the affirmative or negative form of the verb. Plotëso fjali duke përdorur trajtën dëftore ose mohore të foljes. We work, you don't work. She works, he doesn't work. Domethënë don't kemi të bëjmë me negativen, don't dhe doesn't. Ana and Jeta are secretaries. Ana dhe Jeta janë sekretaresha. They work at the bank. Ato punojnë në bank. Jeta takes the bus to work.
Jeta shkon me autobus në punë. She doesn't drive a car. Ajo nuk shkon me vetur, ajo nuk vozit veturën. Nëni, Tino is a happy man. He has a wonderful life. Tino është një njeri I lumtur. Ai ka një jetë të mrekullueshme. Nën 2. The Brown family isn't rich. They don't live in a big house. Familja Brown nuk është e pasur. Ata nuk banojnë apo jetojnë në një shtëpi të madhe. Jimmy likes all sports. He plays football, basketball and baseball. Jimmy pëlqen të gjitha sportet. Ai luan futboll, basketball dhe baseball. Veni re, football e përbër prej foot, këmba dhe ball topi. Basket përbër nga fjala basket ose basket shporta, ball topi. Number 4. The Begus never listen to the Rolling Stones. They don't like rock music. Begusët ku nuk I dëgjojnë Rolling Stones, grupe muzikanëve që në përkthim është gurët rrugullues, Rolling Stones. Ata nuk e pëlqen rock muzikën. They enjoy classic music. They don't listen to Mozart and Beethoven. Ata nuk pëlqejnë muzikën klasike. Ata nuk dëgjojnë Mozartin dhe Beethovenin. Enjoy është me përjetu, me pëlqy diçka. Artan is a bad student. He doesn't do his homework. Artani është një student I dobët. Ai nuk I kryen detyrat e shtëpisë. I don't know the time. I don't have a watch. Unë nuk e di sa është ora, koha. Unë nuk kam orë. Edhe pra jemi ka fundi I faqes 13. Those women are doctors. They work in a hospital. Ato gra janë mjeke. Ato punojnë në një spital. Pyetja e fundit, Gloria is very intelligent. She reads a lot of books. Gloria është shumë e zgjuar. Ajo lexon shumë libra. Kjo ishte faqja 13 dhe I dëshiroj sukses.